fakt lajmi është i rënd, të dhënat janë të rënda, nëse janë të vërteta, janë shumë sensitive. Lulzim Basha ka qenë kryetari i opozitës në vitin 2017, kanë qenë vite që ne kemi bërë denoncime, ka qenë viti që ne kemi bërë protesta, ne kemi bërë një luft të ashpër opozitare në parlament, dhe sigurisht që edhe mua më erdhi lajmi është shumë i rëndë. Unë uroj që organet e hetimit ta zbardhin për të mirën publike, ta zbardhin për të mirën e vendit. Në atë kohë kishit dëgjuar diçka? Se mund të kemi atentat ndaj zotit Basha? Nuk kam dëgjuar sot, madje në çastet e fundit para se të futem në studion tuaj, për shkak se kam pas agent të reformës territoriale në rrit vazhdueshme sot gjithë ditën, por sigurisht që ngjarja ishte e rëndë.